Pallati i Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë është ndërtuar në vitin 1977. Dhe që atëherë, pallati është njëri ndër vendet më atraktive dhe më tërheqëse që ka kryeqyteti jonë Prishtina. Në vitin 2018, ndërmarrja, Pallati i Rinisë dhe Sporteve kaloi në menaxhim të komunës së Prishtinës, ndërsa, si pas kryeshefës Mrika Gashi, viti 2024 do tjetë viti i investimeve në ikonën e Prishtinës që është Pallati i Rinisë. Pallati i Rinisë dhe Sporteve është kompleks ku përfshihen manifestime të karakterit shoqëror, kulturor, sportiv e rekreativ, si dhe ekonomik. Ndërsa që nga ndërtimi në vitin 1977, pallati ishte një ndër vendet më të frekuentuara dhe tërheqëse që ka kryeqyteti, por deri më tani nuk ka gëzuar edhe trajtimin e merituar. Mbase viti 2024 do të jetë viti i investimeve të mëdha në ikonën e kryeqytetit. Pallati i Rinisë dhe Sporteve është ikonë e kryeqytetit. Sot do të flasim për këtë ikonë të kryeqytetit, për ndryshimet që kanë ndodhur në vitin 2023 dhe për ato që do të ndodhin në vitin 2024. Përshëndetje drejtoresh. Përshëndetje. Mirë se jeta. Mirë se keni ardhur dhe keni gjithë kohë për më na vizitu. Sigurisht, në motën tuaj dhe në prononcimet tuaja publike, gjithmonë kemi thënë që të gjitha rrugët të sjellin tek Pallati i Rinisë. Fakt, është një frazë asaj që simbolizon, është një vend takim i të gjithë komunitetit që jetojnë në Kosovë, ku Pallati ofron një gamë të gjërë të aktiviteteve të ndryshme si sportive, kulturore, arsimore, po ashtu edhe anës të ekonomike, bizneset të cilët i kemi poshtë. Prej kohës që keni marrur pra timonin e drejtimit të Pallatit të Rinisë dhe Sporteve në kryeqytet, cila ka qenë puna e parë që keni bërë? Puna e parë normal dihet pashtë njoftimi me stafin, cilën është një staf i mrekullueshëm. Po ashtu pjesa tjetër është më e rëndësishmja, është pjesa e buxhetit, të cilën automatikisht ti njoftohesh me mundësitë për veprimtarinë tënde, dhe gjithashtu për kufizimet e tua të cilat e ke në pjesën e buxhetit, pastaj zhvillimet e piksynimeve të tua, takimet e ndryshme me komunitetin dhe nevojat e tyre, se çka ju nevojitet edhe si e mendojnë edhe si e kujtojnë pallatin, edhe në mënyrën që në mandatin tim 3-vjeçar ti ofroj ato çka qytetarët presin prej meje. Do të kishim bërë një shëtitje në për Pallatin e Rinisë, që të mbasit të sjellim në rikujtes për shumë prishtinali, sepse shumë nga ne e lidhin familjen e tyre me këtë vend. Një ndërta jam unë. Kështu që futemi brenda. Po, jemi se ardhëm. Drejtoresh, jemi në sallën e kuqe. Tu ku nëse vetë pallati është ikonë e kryeqytetit, atër salla kuqe është ikonë e Pallatit të Rinisë dhe Sporteve. Unë kam qenë pjesëtare e korit të Radio Prishtinës, ku kam performu bashkë në këto shkallët e pallatit, e sallës të kuqe. Faktikisht, edhe fatkeqësisht, në asnjëherë nuk kemi arritë të ofrojnë komunitetit të artistik, apo edhe qytetarëve tonë, një vend ku ata do të trajtohen në mënyrën më të bukur që duhet të trajtohen. Atëherë në bashkëpunim edhe me kryetarin e komunës, edhe me ndërmarrjen banesore, kemi bërë një marrëveshje së bashku për renovimin e sallës së kuqe. Ju e dini që është në mbrojtje të trashëgimisë kulturore. Pra, do të ruhet kjo strukturë të cilën e ka? Do të prezervohet situata të cilën është normal që do të rikthehet të funksionalizohet, dhe të ketë një pamje më të bukur, se që është tash, po normal duke e ruajtur komplet strukturën të cilën është tani. Pra, me lejen tuaj mund të thras Mrika, jo në pozitën që keni? Ma shumë e preferoj më thirë Mrikë, se pozitat të cilat i kam pas të njëtën time, i ka bo Mrika. E tha që kjo ju lidhë shumë edhe me familjen tuaj, pse keni kaq përzemër? Fakt, në fillim, kur e mora
këtë detyrë ka pas reagime të shumta prej njerëzve të afër me të mi, edhe më kanë pyet pse ti në pallat, kur ke pas një punë shumë më të rahatshme se pallati. Normal që pallati ka problematikat e veta, po ka qenë një vendim emocional. Arsyeja ka qenë se smori babi ka qenë një patriot i shquar për gjithë ata që e duan, e njohin faktikisht, edhe ai në atë kohë një amanet ta që uja ashtu gjithmonë ka thënë se njëri një e shnush ka një të ardhme të mirë të vendit. Ai një deponi të mbeturinave ka shëndru në fushë futbolistike dhe fëmijët e lagjës i ka marrë dhe i ka qenë në aktivitet, kështu që mos më lën asnjë fëmijë në rrugë. Na duket. Mund të themi që Brika është duke e ndjek shembullin e babait të saj për të shëndruar gjërat në diçka që mbase kanë qenë të pashfrytzuara, por tash po i bën të shfrytzuara? Kjo është arsyeja pse jam këtu. Faktikisht e bëj me shumë pasion, e bëj edhe pse ka sfida të ndryshme. Gjithë kësaj kohë, 24 vite, nuk kemi menduar asgjë për rinin. Faktikisht ne duhet mendojmë se rinia është ardhmja jonë, edhe duhet t'ja krijoj një vend, edhe gjithashtu t'ja jepin ndjesinë se dikush mendon në ta, edhe na e dimi tash e kemi liberalizimin e vizave, nuk e di sa do t'iki, sa do t'mbesin, kështu që na duhet t'ju tregojmë që vendin e kanë këtu, edhe ne po punojmë për t'ardhmen e tyre. Në këtë sallë të kuqe pra janë mbajtur aktivitete nga më të ndryshmet. Do t'i kthehen sallës së kuqe gjitha ato aktivitete që janë mbajtur? Normal, tash kemi janë hap qendra të ndryshme, edhe nuk është vetëm pallati i rinis, po normal që na duhet të meqenë një hap me të gjitha vendet të tjera në mënyrë që të jemi t'i ofrojmë i qytetarëve atë çka i nevojitet në qendër të qytetit. Unë po shpresoj në momentin kur të rregullohen të gjitha kushtet për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme, atëherë do të rritet edhe interesimi më i madh të jenë të zhvillojnë aktivitetet e tyre kulturore mbrana pallatit të rinis. Kur do ta shohim sallën e kuqe ndryshe? Nuk guxojmë të intervenojmë dhe të bëjmë ndryshime, po do të bëhet prezervimi i sallës, edhe normal të njëjtën kohë të ofrohet një kualitet më i lartë për zhvillimin e aktiviteteve kulturore mbrana sallës të kuqe edhe pallatit. Të vazhdojmë pra rrugtimin, një rrug tjetër të që na shpje sigurisht në një mjedis tjetër të pallatit. Të neve na duhen ditë të tëra për me vizitu gjitha hapësirat e pallatit, rreth 75.000 metra katror në pallat. Dhe si ndihet Mrika si udhëheqëse, se si menaxhere e gjithë këtyre metrave katror? Mrika nuk është asnjëherë e përmbushur me ato çka e bën. Unë mendoj pra, që Mrika është ambicioze. Ambicioze për interesat e komunitetit tim. Jemi në pjesën ku fokusi është tek sallat e sportit. Po, ju e dini që kemi sallën e vogël të basketbollit, kemi pjesën e ushtrimeve ku të judos, në të karates, kemi pjesën e boksit, kemi pjesën e ping-pongit dhe shumë pjesë tjera të hapësira që ofrohen për rinin tonë. Zonja Mrika, kemi punuar fort edhe në përmirësimin e infrastrukturës së pallatit, rrjedhimisht edhe në këto hapësira në të cilat edhe jemi. Fakt, me bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, ku është ndarë një fond prej 200.000 eurove, një investim ku është rregulluar dyshemia e sallës. Normal, na së bashku me ekipën e pallatit të rinis, kemi marrë me pastrimin general cilën e kemi bërë për sallën e basketit. Fakt, pallati rinis, edhe pse ka një buxhet jo të mirë, jo të favorshëm, ne kemi vazhduar në përkrahjen duke ditur rëndësinë e saj kombëtare dhe ndërkombëtare, ne kemi vazhduar dhe do të vazhdojmë të përkrahim sportet tona. Ndërsa, me përkrahjen e komunës, jeni të kënaqur? Komuna e Prishtinës është një ndër aksionarët kryesorë të pallatit të rinis. Të gjitha klubet sportive të cilat ushtrojnë në pallatin e rinis dhe gjendën në pallatin e rinis të Prishtinës i subvencionojnë me një përkrahje të cilat përmes asaj përkrahje
kemi këtë kontratën në shtëpi në palatin e rinis. Gjithashtu kemi edhe projekte të përbashkëta, siç edhe më herët e kemi cekur, është në bashkëfinancim me komunën e Prishtinës, jemi duke realizuar fontanën, projekte të ndryshme edhe sallën e kuqe. Gjithashtu do të vazhdojmë edhe me bibliotekën Hifzi Sulejmani, e cila gjendet në palatin e rinis. Ndërsa, duke shëtitur në për këto hapësirat sportive, ne do të flasim edhe për mbështetjen e Ministrisë Kulturës dhe Rinisë që ofron për palatin. Duke ditur që e ka një bugjet të konsoliduar dhe fusha e tyre është arti, kultura dhe sporti, të cilat ato veprimtarie në palatin e Rinisë, kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm ku jemi edhe në diskutime të tjera për investime të reja në palatin e Rinis. Për çfarë ju lidh më shumë bashkëpunimi me Ministrinë e Kulturës? Në fakt na kemi një marrëveshje me Ministrinë e Kulturës, gjithashtu kemi edhe një kontratë 5-vjeçare, të cilat e shfrytëzojnë hapësirat e palatit Rinis, ku tash kemi Filharmoninë e Kosovës, kemi Teatrin Kombëtar dhe gjithashtu Baletin e Kosovës. Gjithashtu do të fillojnë disa punime dhe do të kemi, si që është Filharmonia tek sala atelis, disa renovime të vugla tek amfiteatri i palatit të Rinis, dhe pastaj do të, së shpeti do të kemi një marveshe, cila do të vazhdojnë me bashkëpunimin tonë mes ministrisë dhe palatit. Këto hapësira janë të mbushura me fëmijë të rinj. Faktën në palatin e Rinis fillon në punën e saj nga 8 në mëngjes deri në mbrëmje, deri në orët e vona të mesnatës, deri në orën 12. Zakonisht janë të stërmbushura. Për vjen pranvera, keni futbollin. Kur vjen pranvera, na kena me qit futbollin edhe kena me lujt me yllin bashkë. A bën çashtu? Hajde. Edhe njëherë, që kjo qika që është din me dhonë dashni. Sigurisht, sukseset, arritjet, projektet e realizuara, ja atribuoni edhe stafit me të cilin bashkëpunoni, pra kolegve. Sigurisht, gjdo arritje ja atriboj stafit, kolegve dhe bashkëpunëtorëve to, dhe besoj që së bashku me vullnetin dhe angazhimet e tyre, ne do të kemi një të ardhme shumë më të mire, më të suksesshme. Jemi tash në qendrën tregtare të palatit, jemi tek atriumi, mendojmë së shpeti të fillojmë punimet në atriumin e ta kthemi në gjendjen e mëparshme siç ka qenë. Ta shijojmë shohun edhe atë pamjen e bukur që ka qenë në kohën e kaluar, në kohën kur është ndërtuar palati i Rinis. Pra, do ta ketë pamjen e fillim viteve të ti. Po, pikërisht ajo ka qenë edhe arsyeja pse kemi filluar punimet me restaurimin e pjesës të atriumit, të jetë po pikërisht në kohën e ndërtimit saj në vitet e 75 të 77. Po bisedojmë për ndryshimet. Elita do të ndryshoj apo jo, sepse a do të taruan pamjen e saj që ka ndër vite, që nga themelimi? Elita për mu lidh një shije të veçantë që e ka pas gjithmonë indian, ka cilën vazhdoj ta promovoj për gjithë musafirët që vinë tek zyrët e palatit të Rinis. Gjithashtu kjo është në mbrojtje dhe do të qëndroj kështu siç është, që ta kujtohemi jo vetëm shijen, po edhe atë kohën e fillimit të Elitës. Pra, Elita do të mbetet kështu siç edhe është sot. Po, pikërisht. Fontona është pra vendi që shumë prishtinalie kujtojnë fëmirin e tyre, do t'i kthehet atraktiviteti? Fontona është ajo ikona, ajo bukuria e palatit të Rinis, ne kemi filluar punimet me shpreson që dikona përfundimisht do t'jetë fundi i prillit, varsisht prej kushteve klimatike cilat do t'jenë. Punimet vetëm kanë filluar tash, vetëm sa kanë filluar, jemi duke punuar në demolimin e krejt pjesës elektrike që është në brendi, pastaj punimet në kur është koha më e favorshme për të punuar jashtë, atëherë do të fillojnë punimet jashtë. Edhe kush po e financon? Me përkrojen e komunës së Prishtinës, e cila është në kofinancim me pallatin e Rinis, jemi të bashkëpunuar bashkë për rikthimin e fontanës së qytetit.
shpenzimet janë zvogluar si zoni Amerika? Fakt, në fillim të mandatit të cilën kam filluar në palatin e rinis, buxheti nuk ka qenë i mirë ose i favorshëm për të vazhduar punët, ose kam qenë njerë zakonisht e konfizuar, atëre ka marë sër masash të cilat është dasht, si për shembull për përmisimin e proceseve, pasta kemi filluar me rishikimin e kontratave, gjithashtu kemi ulur shpenzimet e pa nevojshme dhe pastaj kemi me një menaxhim të mirë, më të mirë të buxhetit. Zonja Amerika, janë këto arsyet që janë rritur të hyrat? Fakt, janë një sër faktor që ka ndikuar në rritjen e të hyrave. Fakt e përmenëm edhe rishikimin e kontratave. Gjithashtu kemi punuar mjaftushëm në përmisimin me marrëdhëniet me klientët tanë, përmisimin e infrastrukturës ligjore të pallatit të rinis, të cilat janë rregulloret e mbrojtshme që përcaktojnë hapësirat për dhënien me qera. Gjithashtu edhe në rritjen e marketingut, po ashtu kemi organizuar aktivitetet të ndryshme që kanë ndikuar drejt për së drejti në rritjen e buxhetit të palatit të rinis. Viti 2024 është vit vendimtar për palatin e rinis, duke e kthyer një qendër tërhelse edhe për vizitorët e jashtëm, jo vetëm për ata vendor. Besoj që viti 2024 do të jetë vit vendimtar për palatin e rinis, ku përmes përmisimit të infrastrukturës synojmë që palatin ta kthejmë në një qendër atraktive, jo vetëm për komunitetin lokal, po dhe atë të jashtëm, ta vizitojnë duke përfshirë aktivitetet të ndryshme dhe programet të ndryshme, forcimin e marrëdhënieve me bashkëpunëtorët dhe organizatat të ndryshme. Si dhe palati i rinis të jetë një pikë referimi për të gjithë grupë moshat. Viti 2023, në base nuk ishte i suksesshëm vetëm për pallatin, por edhe për vetë juve, Mrika Gashi. Sepse sfida që ndryshmëria, këmbgulja, përkushtimi për të bërë ndryshime pozitive në shoqëri, ju bëri edhe grua të artë të Kosovës për vitin 2023. Fakt, sfidat e ndryshme që i kam përballuar gjatë rrugtimit të jetës time, këto kanë ndikuar jashtëzakonisht në ngritjen time profesionale dhe po ashtu edhe në atë personale. Përkushtimi im i vazhdueshëm për të sjellë ndryshim pozitiv në shoqëri më ka ndihmuar të jem pjesë e këtij titulli si grua e artë e Kosovës në rrethin e grave tjera. Ky titull për mua simbolizon jo vetëm një arritje personale, por dhe një përgjegjësi ndaj komunitetit tim për të vazhduar të punoj me përkushtim dhe të ndikoj pozitivisht në jetën e të tjerëve. Mrik Gashi, pra jeni në mesin e 63 grave të arta të Kosovës. Ky vlerësim është përgjegjësi apo motiv për të vazhduar tutje? Ndihem jashtëzakonisht e nderuar, ku gratë e forta dinë të çmojnë punën e të tjerëve. Kjo njohje nuk është vetëm një nderim për punën dhe arritjet deri më tani, por gjithashtu është një frymëzim për të vazhduar të punojmë me përkushtim dhe të kontribuojmë në mënyrën më të mirë dhe pozitive për shoqërinë tonë. Emri ka si simbol i barazisë gjinore dhe përforcimit të rolit të grave në shoqëri, çfarë u thotë të rinjeve? Fakt, i bëj thirje të rinjve të kuptojnë dhe të vlerësojnë rëndësinë e barazisë gjinore. Të jenë agent të ndryshimit duke ndërtuar një të armë ku çdo person vlerëson dhe vlerësohet dhe motivohet të arrijë potencialin e tij pa marrë parasysh gjininë. Mrika, si Mrik, unë kisha mendu që ti këshilloj të rinjët të angazhohen dhe të punojnë sa më shumë për një shoqëri të barabartë dhe të drejtë. Dërsa, tu të regojmë të gjithë shikuesve tanë që Mrika ka bërë punë të ndryshme. Dhe cila ka qenë puna e parë që e ke bërë? Puna ime ka qenë në recepcion. Çdo punë që e ka marrë gjatë rrugtimit jetës, time kam bërë me shumë përkushtim, me shumë dashni, pa marrë parasysh pozitës, po ajo më ka kalit dhe më ka ngrit, sot jem në pozitën të cilën jam këtu. Faktë, çdo ditë këtë këshillë ju jepi fëmijëve të mi. Nëse nuk e dini çka është fillimi dhe fundi, atëherë kur nuk do të mrini majet e juaja. Duhet ta shijoni çdo pozitë të punës në mënyrë që ju të dini kur të mrini në maje si ta udhëheshni të çdo pozitë që e merrni në duart e juaja. Pallati dhe vendi ynë ka nevojë për më shumë dashuri, pasion dhe energjinë e rinison.
tham Rika Gashqi, kryeshefe në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, ndërsa premtoi për angazhimin e saj dhe të bashkëpunëtorëve për investime ndryshime pozitive në ikonën e kryeqytetit.